Jam shumë që sot tona se bëndi. Mirë se keni ardhur në këtë takim të veçantë të Lëvizjes Bashk, ku fokusi ynë sot do të qëndrojë tek idet. Këto ide nuk janë vetëm tonat, por kanë lindur si rezultat i bashkëbisedimeve, konsultimeve dhe ballafaqimit me problemet konkrete. Këto ide janë të gjithëve ne. Gjatë takimeve me ju, kemi parë nga afër vështirësitë që shkaktojnë kostot e larta të jetesës, problemet e thella me korrupsionin, mungesa e të drejtave, kriza e përfaqësimit dhe degradimi moral i klasës politike. Përballë këtyre sfidave, kemi ndërtuar një alternativë që ofron përgjigje për këtë krizë të përgjithshme shoqërore. Nga kjo krizë nuk dilet me retorik boshe, por me ide progresive. Ide të cilat përfaqësojnë interesat e gjera shoqërore, që mbjellin shpresë dhe që dallojnë qartë të mirën nga e keqja. Partitë e tjera nuk ju japin rëndësi ideve dhe programeve, por ndjekin interesa të ngushta elektorale. Ne e kemi bërë zgjedhjen tonë. Ne kemi zgjedhur rrugën më të vështirë, të kthejmë aspiratat tona në një alternativë të vërtet qeverisëse. Dhe jemi krenar që të falenderojmë secilin prej jush që ka dhënë kontribut në këtë proces. Lexoj shumë emra të cilët kanë kontribuar në hartimin e programit të Lëvizjes Bashk me një rend alfabetik. Alban Pira, Albana Luca, Albi Gjon, Alfred Bushi, Amarita Kosani, Andja Mesi, Ariela Zeneli, Arlin Qori, Arsil Tepelia, Artan Kacani, Ataol Kaso, Aumeraldi Dalliu, Bislim Lakna, Bora Mema, Boris Belortaja, Daniel Proni, Dea Nini, Edlira Gjafa, Edvin Zhlima, Elis Baba, Enrico Peçulaj, Ervin Goci, Flavia Osmani, Geraldina Mançka, Grigor Malo, Gjergji Foto, Ilir Zoto, Ina Qela, Inxhi Brisku, Irdi Ismaili, Jani Marka, Jeton Pekmezi, Jonida Çunga, Jorgji Hanxhari, Claudia Koxha, Krisi Hyseni, Lambion Dimitri, Megi Reqi, Mirza Bala, Mivan Peqi, Nako Petro, Olezia Boga, Petro Lubonja, Redi Koqiaj, Redi Muqi, Sadiona Abazaj, Sara Koqiaj, Sofokli Meksi, Stella Muqi, Vitori Qipi, Giuliano Bregasi dhe Giuliane Uku. Në çdo fushat, ne kemi qenë gjithmonë të kursyer në shpenzime, por të pakursyer me ide dhe me kreativitet. Megjithatë, kjo fushat kërkon më shumë jetë dhe më shumë mbështetje nga ju, sepse është një fushat kombëtare. Prandaj, për secilin që ka dëshirë dhe mundësi, ju ftojmë që të vazhdoni të kontribuoni për ne edhe financiarisht. Bashkë mund të mos kemi shumë, por ne kemi më të rëndësishmen, besimin tek njëri tjetri dhe fuqinë e një ideje që sapo ka nisur të marrë frymë.